E diela e sotme është e veçantë për besimtarët e krishterë ortodoks. Ajo quhet e diela e të lidhurit të djathit. Nga nesër fillon periudha 40 ditore e kreshmës së madhe, e cila mbaron ditën e Pashkës, kur kremtohen gjallja e Zotit Jezu Krisht dhe këtë vit pije më 5 maj. Kreshma në kishën ortodokse është dydimensionale. Nga njëra anë të krishterët largohen nga përdorimi i mishit dhe i bulmetit dhe i nën produkteve të tyre, ndërsa nga ana tjetër shtojnë lutjet e tyre drejt Perëndisë. Pjesa e ungjillit që lexohet sot në kish e shkëputur nga ungjilli sipas Mateut, jep udhëzime të sakta se ku duhet të mbështesen besimtarët për të fituar këtë rrugëtim shpirtëror. Kreshma fillon duke falur njëri tjetrin, duke shtuar dashurinë për të afërmit dhe për të gjithë njerëzit, duke patur gëzim në zemër dhe në shpirt, duke qenë të sinqert dhe jo hipokrit, thekson ungjilli fjala e Zotit. Kreshma e disiplinon besimtarin dhe vendos atij një ekuilibër midis trupit, mendjes dhe shpirtit. Gjatë 40 ditëve të kreshmës, të krishterët ftohen të largohen nga mëkati që shkatëron qenjen njerëzore dhe të afrohen më shumë me Perëndinë dhe njëri tjetrin nëpërmjet lutjes dhe dhënjes së lëmoshës, duke mbledhur në këtë mënyrë thesare në qiell. Mesazhi kryesor që përcillet këtë të diel në kishën ortodokse është udhëtimi shpirtëror që fillon me kreshmën, duke falur njëri tjetrin, duke shtuar dashurinë për gjithë njerëzit, duke pasur guzim në zemër dhe në shpirt dhe duke dhënë lëmosh për të gjithë ata që ka nevojë.